Pavarësisht me rullazën, pse këto gjana duken se janë shumë praktike, edhe shumë të thjeshta, edhe shumë të lehta, edhe ndoshta diku edhe të pavlefshme i doken, me gjithatë, kur njeri i thot vetës besimtar, edhe kur besimtari synon me arrit knaqësinë e Allahut fuqiplot, është mirë me eduku vetën e vetë me qëto udhëzime, me ikë prej dëshmisë të rrejshme, me u largu prej vendeve, edhe rrethanave, edhe shoqërive ku promovohet e kota, madje prezenca jote përveç që nuk bën me kon fizike, kisha thonë që në atë kuptimin pak më bashkohor do të më shpreh, as virtuele s'bën me kon. Do të thonë as nëpërmjet internetit mos merr pjesë ti nasi gjona të këqija. Unë e kam përmendur edhe të kaluam. Shpesh herë kur fletë Allah i madhruar, thotë kur ishini ata të cilët flasin për Allahun edhe për ajetet e Allahut keq, thotë mos rrini me ta. Mendoj, kini kalu, dy ajete në Kur'an që flasin për këtë temë. Mos rrini me ta, mos rrini atë shoqëri. Tash, shumë kush për i muslimanve e ka kuptu këtë punë, se kjo fizikisht, i shku me najtë dikon, ose të ka qitë puna dikon, ku do qoftë, ata kanë fillu me e shah Zotin, ose me folë keq për dinin, ose për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe ti dosh si musliman me reagu, me thonë mani se nuk bën kështu. Nëse ata nuk dëgjojnë, çka do të me bëti si musliman? Përgjigja është shumë e thjeshtë, në uqu me u largu pe aty. Për arsye se Allah thotë nëse rrini, kini me u bëti si kur ata. Tash kjo është ajo, aj bojkot ju e të fizik. Çka ke bëti që edhe në kuptimin virtuel me i bojkotu këto gjana? Hynë vlaznit, motrat, në për forumet ndryshme, në për debatet ndryshme, në për kështu me radhë, gjithsesi me qëllimet mira, mirë po kur e shet ti se aty s'ka dobiti, dush me dalë pe aty. E një ta gjo vlenë edhe për komentet që u bon artikujve edhe shkrimeve të ndryshme në për portale. Edhe e vrejmë se një lajmë kush e di qka ka të bëj, me qka do qoftë, hynë një musliman aty edhe e shkrun, e qështu se jenë largu për i rrugës Allahot, qonë ata 100 drejtën e fillojnë me e shah Zotin ose me e shah fenë ose kështu me radhë. Çka bone ti o musliman me qëta? Shumë sherë ke bo. Mos të menon dikush që është të bo hajë. Unë kësha thonë, bile, kësha pas qef edhe me mdizhu, komente në për portalit ndryshme, hiq mos bani. As për hajërë. Hiq, as me qëllim të mirë, as fjallë të mira mos shkrune aty. Se shpesher që ato fjallë të mira, e me qëllim të mirë ndoshta, po bon se bep që njerëzit me sharu shumë. E na nuk jemi ata që i qojmë njerëzit në dalalet, na me mujtë me i pështu miru konë, mos mujtë shumë bile mos bojmë sebeb që ata të lajthitën akoha o teka. Në qëtë frymë do të me u eduku na u vlazën, në qëtë frymë na do të me organizu jetën tonë, me këqyrë, nuk është puna veç hajtë të bëjën e një hajrë, se hajrë nuk bëhet do si da. Sikur se ka thonë Ibn Mesudi radiallahu anhu, këj ka thonë sa njeri është që e dënë hajrën, po s'ja qëllanë. Tash, pe qësaj është mirë shumë kosh prej neve me unisë. A din sa herë ti ke dasht me bohajrë, po ndoshta nuk ja ke qëllu. Me këto s'po du me të hamendë, me thonë his dorë për i këtë punëve të mira. Mirë po egzistojnë me qindra mundësi të pa kontestushme, pa kur farë dyshimi në të cilat njeri mundët me bohajrë. Ski nevoj aty ku është e dyshim të me shku. Ski nevoj aty ku është e dyshim të me shku edhe me hi, edhe me një fjalë. Me i bo ato veprime cilat ndoshta munën me pas.